Belind Këlliçi u takua dhe bashkëbisedoi me banorët e njësisë 52 në Tiranë, ku ndau me ta përfitimet që vijnë prej programit dhe 5 prioriteteve kryesore në zonën e vilave gjermane dhe depove të ujit. Belind Këlliçi u përball përsëri me realitetin dramatik të jetesës së banorëve, të cilët përballen me përmbytje nga ujërat e zeza, mungesa e rrugëve, apo problemet me investimet në shërbime, si transporti urban, çerdhet, kopshtet, shkollat, apo edhe qendrat shëndetësore. Kanalet e zeza janë gjithë si përfaqe. Jam në punë të gjitha zirat, kam shkuar me dokumenta, dhe kam shkuar në zjarë, nuk e ka parë. Dora të filë që ne kemi shkuar të diskutim vjenë si banor, po, shkuan që 1-2-3 me masat se të është rezit, infekcionesh, i shkuan 2 metra. Vioj me me shkres të tua bashkis të rasi banor të problemi. Ne kemi ndirë të zhubi institucionale. Asë gjithë kanë dobu. Belind Këlliçi tha se drejtorët në Bashkinë e Tiranës që duhet i japin zgjidhje këtyre problemeve, janë kthyer në ndërtues duke harruar punën për të cilën paguhen nga taksat e qytetarëve. Drejtoria e Higjienës i ka kërkuar ndërhyrje për shkak të situatës njësisë administrative nr. 2 dhe policisë bashkiake për ndërhyrje. Është verifikuar dhe është hartuar projekti për rjetën e kanalizimit ku do të zbatohet në një kohë sa më të shpejtë. Kanë kaluar deri tani 4 vjetë e 3 muaj. Ky Redi Molla është ai që po ndërton hotelin 15 milion euro bashkë me Mari Glen Qato. Që ta dini pse nuk ndërtohen këto. Në vend që ti të punojnë si shtetit, të merret me këto probleme, është duke ndërtuar hotel 15 milion euro. Nga njësia numër 2, Belind Këlliçi përsëriti ftesën ndaj Erjon Veliajt për debat publik. Vi vërdall në gjithë rrugët e Tiranës nuk gjej. Dal në qytetin fshat nuk gjej. Shkoj nëpër studio nuk gjej. Shkoj në studiot ku ti përgdhelesh më së shumti dhe të ftojnë nuk gjej. Pse fshihesh? Hajde në debat publik. A ke bër punë për Tiranën? A ke 8 vite që punon për Tiranën? A të duan qytetarët e Tiranës, mërë zotri? Hajde mërë flasim publik. Hajde të flasim për bilancin tënd të punës, për premtimet e mia që ti pretendon që nuk mbahen, dhe mbi gjitha për një çështje që ti e ke për zemër, për shkollimin tim dhe shkollimin tënd. Për banorët e njësisë numër 2, Belind Këlliçi renditi 5 prioritetet e programit të tij për Tiranën, të cilat do të bëhen realitet pas 14 majit. Belind Këlliçi zhvilloi takim edhe me të rinjt në Laprak, duke u shprehur se betejë në Tiranë do të fitohet nga të rinjt. Ai tha se programi i tij synon që të frenojë shpopullimin e vendit dhe Tiranës nga të rinjt, duke u krijuar atyre mundësi dhe kosto më të ulta të jetesës në Tiranë.